më mirë, Manjola këngëtarja apo Manjola pedagogja? Jo, shiko, absolutisht, unë derisa ai lart të ketë shkruar që unë të kem zë, të kënduarit është mënyra se si unë shpreh shpirtin tim. Është një pasuri dhe një dhurat e paçmuar që më ka dhënë Perëndia dhe që unë dua ta përdor për veten time dhe për gjithë ata që marrin kënaqësi dhe emocion të bukur nga unë sa të kem jetë. Ndërsa kjo të qenit pedagoge, që ka një emocion tjetër shumë interesant, që nuk e kisha menduar kur, që do më dhe në kur hyra në akademi, absolutisht kur më kanë propozuar vitet e para, kur unë mbarova fakultetin, që të filloja qovë dhe si e jashtme, kisha gjithmonë kam qenë shumë e përgjeshme, thoja unë s'mund t'ju japë një lëndë që është profesion dhe jetë e këtyre studentëve, kur unë akoma nuk jam pjekur vetë dhe nuk kam karirën time në skenë dhe që gjithë pastaj atë eksperiencë, kur ti të jesh e mbushur dhe krejtësisht realizuar, ti pastaj është diçka që të vjen shumë natyrshëm dhe gjithçka ti e vjen në shërbim të studentëve, se prandaj është ajo. Sa vite u bën në Akademinë Arteve? Ai u bën gati 15 vjet. Dhe në momentin që kam filluar këtë punë, unë besoj shumë tek energjia, edhe besoj që atë që ti jep edhe e merr. Dhe në momentin që unë i kam dhënë studentëve gjithçka që dija dhe që vazhdoj e bëj këtë gjë, eksperiencën time thash që 15 vjeç e deri më sot në të gjithë gjinit e muzikës. Në momentin që i kam dhënë eksakt në gjithë komunikimin me ato, jo thjesht të themi bagazhin tim profesional, po gjithë pastërtin e ndjenjës time ndaj tyre, edhe të raportit tim shumë të dashur me studentët, jo si të një pedagogu të themi që pritë se unë tani të kam në dorë ty, se pritë të bëj një çik të rëndësishme, se mund të bëj dhe kështu. Dhe mund të bësh, si që bëjnë shumë. Gjithmonë, kam dashur t'i bëj të ndërgjeshëm që është jeta e tyre. Sa kohë që ju vini në këtë shkollë, merrni maksimumin nga të gjithë ne pedagogët që japim mësim aty. Sepse dhe ato investojnë vitet e jetës, pasionin, ëndrrën e tyre, parat e prindërve dhe mira është që sa kohë që unë dhe thash gjithë pedagogët, po tani po flas unë për vete, jam e gatshme që të jap shpirtin për ata. Domethënë është shumë mirë dhe shumë bukur ai momenti kur ti e kupton që sot për shumë më vini disa mesaje që më lumturuan. Të tregojnë kaj shumë dashuri, kaj shumë vlerësim, sa që ti ndihesh shumë e mbushur.